Është normale, mos me besu edhe that's it. E çon dorën unë s'besoj. Ai pe foto të dasmës, o budall, jo plotësim, po super plotësim. Diplomaci tregon kur ti thua unë nuk besoj. Jo, ato me luftë ne me diplomaci. Se pa të ftyrë mu veshë, mu ndreqë edhe me ardhë darsëm, kallzon. Kur ti s'e beson këtë darsëm. Po pse e ftut? Pse e ftut? Jo, në pse e ftut? Në zarf të bardhë ka thënë, mund ta konfirmoni pjesëmarrjen pas ftesës ose jo. Ke mujt me refuzu ftesën Juel e dashur për mu tregu diplomate. Jo. Unë nuk shkoj me një vend ku nuk besoj. Ju që më refuzut mua e pranova unë, çfarë problemit ka? Unë e pranova sepse unë nuk ju lejoj atyne me ju fru publikut shqiptar show fallco. Unë dua show të vërtetë, jo show fallco. Kunata vet ishte në gradë me lotu në mënyrë fallco nga një ndjenjë që nuk ekziston dhe nga një emocion që nuk më përcjelli fare. Por nuk është pika e emocionit, është pika që unë e di ndryshimin e Selinit dhe pse ajo e ka bërë këtë dasëm. Unë mendoj që ajo e ka bërë këtë dasëm për të mbulu ndjenjën që ajo ka për Mirin dhe që kurrë nuk do ta pranojë brenda kësaj shtëpie, sepse ai është një burrë i martuar, kaq, shumë i thjeshtë, nuk kam asgjë kundra, madje madje edhe e kuptoj Selinin, por mos bëj fallcon me gimbal, unë e kuptoj Selinin, por atëherë los vetëm, jo duke përdor gimbal, diasporën, për të shkuar në finale, sepse ajo Bigu nuk do ta fitoje me gimbal.